هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Vëllezër të nderuar musliman, mas pari Allahun Azza wa Jalla falenderojmë, falë ndihmë mbështetje, këtë të mirat dhe këtë udhëzimin vetëm prej Allahut Azza wa Jalla kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje që Allahut na mbron prej veprave tona të këqija dhe prej veseve tona të këqija. Kanë udhëzon Allahu Azza wa Jall, s'ka kush që devion, dhe kanë e devion Allahu Azza wa Jall, s'ka kush që udhëzon. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut Azza wa Jall dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, fjala më e mirë, fjala më e vërtetë është libri i Allahut Azza wa Jall, kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë risit në fe. Çdo risi në fe e çon njeriu në bidat, çdo bidat e çon njeriu në humbje dhe çdo humbje e çon njeriu në zjarm të xhehenemit. Vëllezër të nderuar musliman, sonte me emrin e Allahut Azza wa Jall do të flasim disa fjalë rreth mashtrimeve të shejtanit ndaj nxënësave të diturisë. Vëllezër të nderuar musliman, mendja është ajo dhuntia më e madhe që ja ka dhënë Allahu Azza wa Jall njeriut, dhe njeriu duhet që ta ruan ato. Dhe shejtani prej kur atë ditë kur e ka krijuar Allahu Azza wa Jall njeriun e parë, mundohet që ta sulmon njeriun në mendjen e tij dhe t'ia mjegullon mendjen e tij. Dhe sepse mendja është një prej shkaqeve që e çon njeriu te njohja e Zotit, te njohja e Allahut Azza wa Jall, krijuesit gjithësisë. Dhe shejtani është ai i pari i cili ka rënë këtë provim dhe i ka dhënë shumë vetes vet përparësi, mendjes vet i ka dhënë përparësi dhe i ka dhënë përparësi krijimit të tij para krijimit Ademit alayhis salam, dhe është i pari që është mashtruar me veten e tij në këtë aspekt. Dhe vëllezër të nderuar, shejtani çdo herë mundohet që edhe njerëz tjerë pas Ademit alayhis salam prej ardhjen e tij ti mashtron, ti devijon, t'ia mjegullon mendjen. Dhe kjo luftë ka vazhduar deri në kohën e sodit, ka vazhduar në kohën e pejgamberëve, në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, derisa në kohën e Muhamedit, para se më ardh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, çast shumë i ka mbashtruar shejtani njerëz që ja kanë nisë edhe në qabën e bekuar me adhuru zota të tjerë. Ka pas përmbi se 360 zota të ndryshëm të cilët i kanë adhuru. Domethënë ajo ka qenë krejt prej mashtrimit shejtanit që i ka mashtruar njerëz që me i çun në vendin më të ndershëm, më të bekuar, me i adhuru dikan tjetër përveç Allahut Azza wa Jall. Dhe shejtani vazhdon që t'i lufton njerëzit në çdo herë dhe në çdo mënyrë. Ka thonë Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thonë me të vërtetë shejtani ka shkuar një herë te një mezhlis ku ato e kanë përmend Allahun Azza wa Jall. Shpresojmë që ky mezhlis të jetë një prej tyre. Domethënë në xhami ku mësohet feja, kur përmendet Allahu Azza wa Jall, ku bëhet dhikr, madhrohet Allahu e kështu me radhë, ka shkuar në atë mezhlis edhe është mundu që ti devijon. Mirë po s'ka mund. Çka ka bëu shejtani, ka hik prej atij, ka shkuar te një mezhlis tjetër, me një vend ku ato nuk e adhurojnë Allahun Azza wa Jall dhe nuk bëjnë dhikr dhe merren me sende tjetera dhe përmendin dunjon, merren me punë dunjas dhe i kanë nxit ato ndërmjet veti derisa ato i ka thënë që të përlahen ndërmjet veti. Kur janë përlahet atëherë ndërmjet veti, këto që kanë qenë në atë mezhlisin të e përmend Allahun Azza wa Jall, janë ngrit që me i ndal ato, mos me bë më shumë problem, mos me bë fesat,
edhe ja ka prish mezhlisin e përmendjes Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo është një prej kurthave të shejtanit që e ka përdorur që njerëzit i devijon në çdo mënyrë. Nëse s'mundet me i deviju njerëzit e mirë në mezhlise të mira, shkoni prish mezhlise të këqija që njerëzit tani të qohen prej atij mezhlisi, ta lënë mezhlisin ku përmendet Allahu, të shkojnë me një vend dhe t'i pajtojnë apo t'i ndreqin, t'i ulin ato njerëz të cilët hasmohen ndërmjet veti. Shejtani çdo herë i shkon mbas njeriut dhe çdo njeri e ka nga një karin i thojnë, nga një lloj shejtani që e nxit njeriun çdo herë ka e keqja dhe është çdo herë me njeriun. Dhe në njëjtën kohë e ka edhe nga një melek që është çdo herë shkon me njeriun dhe çdo herë e nxit ka punë të mira, ka ona e mirë. Dhe njeriun çdo herë shejtani këshir në çdo moment që ta devijon. Dhe siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se me të vërtetë shejtani hec nëpër trupin e njeriut ashtu siç hec gjaki. Dhe çdo herë shejtani mundohet që njeriu t'i bën vezvese që ta devijon nga rruga e drejtë. Dhe shejtani cak kryesor për devijim dhe për mashtrim edhe për mjegullim e ka zemrën e njeriut. Zemra e njeriut është sikur një fortifikat, edhe atë fortifikat e ruajnë disa rroje. Dhe shejtani her mbas here merr sulme që ta prish këtë fortifikat dhe mundohet në për ato pikët e dobta që i ka ajo fortifikat, ajo kala të hin. Dhe shejtani her mbas here merr sulme. Nëse shejtani e gjen rojen gafil, e gjen neglizhent, ai mundet me hi. Nëse është roja e fortë, shejtani nuk mundet me hi, veç sulmon e probën me hi, mundohet me hi, por nuk mundet me hi mrenda. Por nëse e gjen rojen që nuk i intereson fare, ai hin mrenda edhe jet një kohë të gjatë aty. Dhe prish çka prish. Prandaj njeriu duhet që ta ruan zemrën e tij nga kurthat e shejtanit. I është thonë Hasan el Basriut rahimahullah, njëri prej tabiinëve të mëdhoj dhe prej dietarëve më të mëdhoj që i ka pasur ummeti, i kanë thonë a flen ndonjëherë shejtani. Ka thonë të kish flejt, ishin bë rahat ndonjëherë prej tij. Të kish flejt shejtani, ishin bë rahat prej tij. Do me thonë që shejtani asnjëherë është sikur ai armiku që çdo herë këshir me të zonë dikund keq, edhe me të zonë dikund kur je më i dobët, edhe me të sulmu. Shejtani njerëzit është munduar ti devijon dhe t'ja u prish natyrshmërinë e tyre të pastër në shumë mënyra dhe është mundu ti devijon krejt llojet e njerëzve. E ka një libër shumë të mirë, Ibn al-Jauzi është një dietar, jo Ibn Qayyim al-Jauziye, Ibn al-Jauzi është një tjetër, para atij ka jetu, ai e ka shkruajtur një libër Telbis Iblis. Dhe unë prej atij librit, Mashtrimet e shejtanit, i kam nxjerr disa pika se si shejtani i mashtron nxënësat e diturisë. Ai aty ka përmend shumë lloj njerëzish që i mashtron shejtani, që i ka mashtruar më herët jehudit, krishterët, që i ka mashtruar, që i mundu me i mashtru disa prej pejgamberëve, që i mashtron gratë, që i mashtron dietar, që i mashtron tuxhart, njerëzit tregtarë kështu me radhë. E një prej atyne që i ka përmend ai është çish i mashtron apo çish mundohet me i mashtru shejtanin nxënësat e diturisë, talebet. Këtu mundet me hi ndas nxënësat e diturisë fetare që mësojnë për mu bë hoxhallar dhe mu bë dietar, por ndash hin nxënësat e diturisë që mirën me diturisë shkencore. Edhe ai normali ka përmend para so kohë kur ka jetuar ai, para shumë viteve, para qindra viteve. Mirë po, unë parafërsisht disa shembuj i kam marrë të kësaj kohe që t'i përshtaten kësaj kohe. Dhe ai ka përmend disa pika që do t'i përmendi unë në këtë ders, në këtë ligjërat. E para prej atyne pikave që mundohet shejtani që ta devijon apo ta mashtron, ta çet në kurth nxënësin e diturisë është se shejtani e çon një talebe, një nxënës diturisë që të merret vetëm me një lloj diturie dhe tjera t'i lane anësh. E çon që të merret për shembull vetëm me diturinë e akides, besimit, apo vetëm me fikhun, vetëm me tefsirin, apo vetëm me një land tjerat që t'i lane krejt anësh. Dhe ai
kalon shumë vite, lexon shumë libra vetëm çat drejtim, edhe mrin ndoshta shumë çat drejtim, mirë po ndrejtime qera ka shumë pak dituri ose hiç. E kjo është mashtrim prej mashtrimeve të shejtanit. Si për shembull, tash dikush e merr e lexon librën e Sahih Muslimit, që është me shpjegim të Imam Neveviut, ajo është dikun 10 vëllime. Edhe një nxënës i ri, një nxënës që ka nis fillim me mësu, e merr e lexon çkëtë libër. Kjo është mashtrim prej mashtrimeve të shejtanit. Se ai këtë libër ndoshta veç ka me nis, po me përfundu si zor, se ajo shumë e madhe, ajo të merr kohë. Edhe nxënësi duhet me lexu libra më të holla, më të vogla që janë për fillestar, që me ushtru veten, tani kur të mrihen në shkollë më lart apo dy shkollë më lart e lexon atë libër të madhe që është me shumë vëllime. Edhe gjithashtu merr për çdo lëndë ka pak. Nuk dohet vetëm me një lëndë, vetëm për shembull në akide, në lëndën e besimit apo vetëm fik, lëndën e legjislaturës islame, por prej këtëve ka pak. Ja merr prej çdo lëndë kajmakin e asaj lëndë. Pastaj prej mënyrave tjera që mundohet me i deviju shejtani nxënësat e diturisë është se disa njerëz i shtin që me umar me një lëndë që i thojnë arabisht gjerh ve ta'dil, lavdrata dhe kritika. Kjo është një lëndë prej lëndëve që mësohet, mirë po është lëndë që sot në këtë kohë shumë pak ka nevojë për to ose hiç. Kjo është kanë më shumë në fillimin e Islamit kur është shkruajt hadithi, domethënë është prej lëndëve të hadithit, kur është shkruajt hadithi dhe njerëz kanë nisë me rrejt, kanë nisë me fol në emën dietarëve, në emën të pejgamberit, rrejshëm. Dhe atëherë dietarët ja kanë nisë mi zgjedh, domethënë njerëz prej kujt e kanë marrë hadithin. Dhe nuk e kanë marrë hadithin prej çdo kujt. Prej kush ka fol çdo kush në emën të pejgamberit se kanë marrë, por e kanë marrë vetëm prej atyne që janë kanë, domethënë njerëz me të vërtetë dietar të hadithit. Dhe atëherë ka lind kjo lëndë dhe disa njerëz tash e hupin shumë këtë vaktin e tyre duke u marrë me lexue. A ka shumë libra që janë shkruar në këtë lëmi. A tash në këtë kohë ato njerëz shumica janë dietarë që kanë vdekur dhe s'ka nevojë fort e fort me u marr. A një nxënës i ri, sidomos, një nxënës fillestar, nuk duhet fort e fort me u marr me këtë lëndë, se veç e lodhën veten, a nuk arrin diçka në dituni. Kjo ka një pikë. Pika tjetër apo mënyra tjetër që mundohet shejtani mi mashtrua nxënësat e diturisë është se dikan shejtani e mashtron me udhtimet e tepërta dhe me udhtimet e shpeshta nëpër vendet e diturisë. Saqë dikush prej nxënësave thot unë kam qenë në Saudi, unë kam qenë në Egjipt, unë kam qenë në Libi, unë jam qenë në Turqi, jam qenë atje, jam qenë këtu, kallzon plot vende ka qenë, ama nuk të kallzon dituri, vetë ka kallzon vende ka shku, ka hec, ka po, ka shëtit. Ai të kallzon mas paki, kallzon një lloj turizmi. Nuk duhet nxënësi me angazhu veten e tij me shumë shëtitme, por duhet që ato shëtitje që i bën, edhe nëse on një apo dy, apo çato udhëtime që i bën, nëse on një apo dy, me i shfrytzu për me mësu dhe me mundu sa më shumë me mësu në çato udhëtim. E jo vetëm me shëtit vendet e botës, tani mu kthi sikur ka shku më u kthi. Ajo domethënë nuk ja vlen. Pastaj gjithashtu prej sendeve që i mbashtron shejtani, nxënësat e diturisë, është se shejtani e mashtron dikant dhe e shtin me mësu shumë hadithe. Mirë po ai në Kur'an është shumë i dobët. Ndoshta në tezvit, në leximin e Kur'anit është shumë i dobët, që ai me dal imam dhe me lexu me çat lexim namaz, ndoshta i zvoglohet se vapi ose i prishet namazi. Çfarë gabime të rënda që i bën leximin e Kur'anit. E ki angazhohet tan kohën e tij duke mësu hadithe. Mësimi i haditheve është punë shumë e madhe. Mirë po, ai duhet mas pari me mësu Kur'anin, mirë, me lexu me tezvit mirë, pastaj me dal te hadithi e me dal te ato qerat lëndë që vijnë pas saj. Gjithashtu prej mashtrimeve që ja bën shejtani nxënësit diturisë është se disa prej nxënësave të diturisë shumë hinë në polemika të kota me shokët e tyre, me shokët e shkollës, me shokët e banesës, me shokët që i njeh që dalin ndoshta xhami falen bashk, hinë polemika edhe harxojnë me orë të tëra, harxojnë me natë, harxojnë ditë të tëra duke bë polemik, edhe në fund kur gjon, as kanë marrë këshill, as kanë marrë dituri, as
kanë marrë në mësim të ri, vetëm se janë përla, janë hangër me sahat edhe në fund as ki njani nuk o kthy me mësu diçka, as ki tjetrin nëse ka pas diçka gabim nuk o kthy prej gabimit vet, dytë e kanë vazhdu njëjtën në rrugë edhe nuk kanë pas kur një farë dobije. Kjo është prej kurtheve të mëdhoja të shejtanit që ja hub kohën shumë nxënësave diturisë, të cilët e kanë kohën shumë të vlefshme. Saqë dënjëherë i shti me bë polemik për shembull për disa mesele apo çështje fetare të rënda, për shembull ndonjë mesele të akides, besimit ose ndonjë mesele të fikut, legjislaturës islame bëjnë me sahat polemik edhe në fund kur gjë. Saqë njëri prej dietarëve, Hasan ibn Salih Okan, ai ka thonë me të vërtetë shejtani ja hap njeriu ndonjëherë 90 derë të hajrit, 90 derë të mira, që me e qitë me një punë të keqe, me një derë të keqe, dhe e vazhdon të stimulojën që ato derë të mira, që në fund mrije të çoje me një punë të keqe. Kjo me të vërtet nuk ka hadith, është fjale dietarit, por ka shumë është, do me thonë, fjale sakt, se me të vërtet ka dhe njëherë njëri angazhohet me shumë punë tjera, a bën vaki ato që janë më të rëndësishme, si puna e Kuranit, edhe kështu tezhviti, leximi i Kuranit, i lën anësh, a merret ndoshta me punë tjera që as nuk i duhen, ndoshta është fort. Gjithashtu prej mashtrimeve dhe kurtheve të shejtanit që i përdoren ndaj nxënësave të diturisë, është se disa nxënësa të diturisë shumë folin për hoxhallart, për dietarët, dhe duke menduar se ato janë në atë lëndën e xherhit të adilit që e përmendëm, duke janë lavdrata dhe kritika, mirë po për fat keq, ato janë shumë larg asaj. Saqë për shembull njëri thotë jo ka gabu filan meselen Sheikh Ibn Bazi, filan meselen ka gabu Sheikh Ibn Uthaymini, filan meselen ka gabu Sheikh Albani, e kështu me radhë Hoxha Abdul Kader Arnauti ka gabu filan meselen, edhe ndonjëherë ndoshta e te i kalojnë kufinë e islamit, kufinë e moralit, për shembull merren me punë private të tij, me punët e nderit të tij, me punët e familjes të tij, të fëmijëve të tij e kështu me radhë, këtë duke menduar se janë të marrë me lavdrata dhe kritika. Duke harru se ato kanë hyrë gibet, duke harru se ato kanë hyrë duke u marrë me këtë mëkat të madh, me këtë gjuna të madh, edhe duke i përgoju dietarët e umetit, duke i përgoju dietarët që mundet, është shumë normal me pas çdo kush gabime, se gjithë janë njerëzi, mirë po nuk ka nevojë një gabim të vogël apo një çështje të vogël që është shumë normale me gabu çdo kush, me zmadhu çast shumë edhe me hub kohën çast shumë, duke u marrë vetëm me çato gabimet e dietar, dënjanit prej dietarëve me alon 100 apo me mija të mira, me alon shumë vepra të mira, shumë punë të mira anësh, duke u marrë me çat gabim shumë të vogël. Atë gabim të vogël lënë anësh, merre ato punë të mira dhe hec përpara. Gjithashtu, një prej mashtrimeve apo prej gabimeve që e bëjnë nxënësat e diturisë është se dikush duke e tregu apo duke e kallëzu që ka ndodhur një polemik me dikant prej nxënësave të diturisë apo prej shokëve apo prej muslimanëve në përgjithësi, ai duke e treguar atë polemik ja nis edhe e tepron në fyrje ndaj shokëve, e tepron në shamje ndaj atij kundërshtarit, saqë ja nis e përgojon ato, ja nis ja cek të metat, ja nis ja cek gabimet që ndoshta nuk ja din kërkush, vetëm ky ja din, ja shpërndon të metat një muslimanit, ja nis e shon, ja nis ndoshta ja ofendon në familje kështu me radhë, që kjo nuk ka të bëjë kur gjë me islamin, as me moralin. Po kjo njeri duke menduar se është duke e tregu një rast, ai hin fellohet në përgojim, fellohet në këtë mashtrim që ja ban shejtani atij. Gjithashtu prej mashtrimeve që ja ban shejtani një nxënësit të diturisë është se shejtani i thot nxënësit të diturisë, mashallah ti je nxënësi i diturisë, ti je një punë shumë të mirë, edhe ma ti nuk të ban dëm kur gjë. Ti dituria të mbron prej çdo sendit, dituria të mbron prej akuzave, prej gabimeve, prej harameve, prej mëkateve kështu me radhë. Edhe ti mo çka të bësh ti këtë falt. Jo, s'është kështu. Se
Gjunahi mbetet gjuna si kushdo koftë që e ban. Edhe nëse është pejgamber, nëse më ban gjuna, ajo është gjuna. Se Allahu disa njerëzve apo disa pejgamberëve që kur kanë gabu i ka qërtu. Se mos kishkon gjuna, Allahu nuk i kishte qërtu. Tash nuk duhet dikush me i dhon vetit drejt, edhe me i dhon vetit me i bë drejt vetit qef, edhe me thon unë tash jam nxënës i diturisë, unë çka të bëj, mua më falet, apo unë e kam të fal prej Allahut. Jo, duhet më rujt shumë prej harameve. Çdo kush duhet më rujt prej harameve, normal. Çdo musliman duhet më rujt prej mëkateve, prej gjunaheve, të mëdhojave, të voglave, ato që i dim, ato që si dim. E sidomos nxënësi i diturisë duhet më shumë më rujt prej harameve, sa ajo është në sy të njerëzve. Ai para njerëzve ai e tregohet që e bartë diturin, çat dituri që e kanë pas pejgambert, që e ka pas Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. E tash ai me ardh me bë gabime, ai me ardh nxënësi i diturisë, për shembull, me fol me femna në internet, në Facebook, e kuj diçka, e tani me bë harame qera, ndoshta ajo është shumë keq, ajo është shumë një cilësi e keqe që shejtani mundohet me çdo kusht me i shti nxënësat e diturisë në çato gabime. Prandaj duhet me pas shumë kujdes edhe prej këtyne sendeve nxënësat e diturisë. Pastaj prej mashtrimeve tjera që ja bën shejtani disa nxënësave diturisë është se disa njerëz kur e vet dikush pse nuk shkon me prezantu në derse. Pse nuk shkon me prezantu në filan xhamin ka derse. Sikur në këtë xhami që mbahen derse apo ndonjë xhami tjetër. Jo be thot se ai që mban derse ai nuk është dietar, pa ai është vetëm një thirrës, një davetxhi. Edhe kur thojnë thirrës, davetxhi mundohen që me e zvoglu atë vlerën që e ka thirrësin islam, thirrësin rrugën e Allahut. Se edhe çaj njeri që, ndoshta nuk është në gradën e dietarit, është vetëm një thirrës i thjesht, po ai çat thirrje që e bën, çat dituri që e shpërndon, ai nuk do të thonë që e bën prej xehlit, pa diturisë, po e bën për çasoj pak diturie që e ka. Edhe ai nuk është që është krejt total që nuk din, ai din diçka edhe del, din diçka edhe flet, din diçka edhe mban derse. Edhe tash nuk duhet unë pse pritoj apo pse për x shkaqe nuk munda me shku derse, tash me thonë, jo be filani ai s'është dietar. Unë shkoj veç dietar të ngoj. Dituria duhet mu marr për çdo kujt, për dietarit të madh dhe për dietarit të vogël, për thirrësave të mëdhoj dhe për thirrësave të vogël. Kushdo koft, ajo dituria është dituri. A çat ajet që e lexon një dietar i madh, çat ajet e lexon edhe dikush tjetër, çat hadith që e lexon një dietar, çat hadith e lexon edhe dikush tjetër. Edhe dituria duhet mu marr prej kudo koft. E sidomos nxënësat e diturisë, të cilët nesër edhe ato ndoshta do bëhen hoxhallar, do bëhen dietar, do bëhen thirrsa në rrugën e Allahut azza wa xal, duhet që të kenë kujdes që të prezantojnë sa më shumë në përderse e mos i mashtron shejtani me kësi farë fjalësh që ai nuk është dietar, ai është vetëm thirrës e kujt diçka, por duhet me marr diturin prej kujt do koft. Gjithashtu prej kurthave të shejtanit apo prej mashtrimeve që e bën shejtani nxënësave të diturisë është se disa nxënësa të diturisë angazhohen shumë me adhurim dhe e lën diturinë masdore. Ai shkon me niyet kishe me mësu, e kur ta shohsh nuk mëson por merret shumë e shumë me adhurime. Adhurimi është i mirë. Pejgamberët e Allahut kanë bërë adhurime shumë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë adhurim shumë. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë një hadith, ka thonë fadlul alim ala fadlil abid ke fadli ala adnakum. Ka thonë dietari ka më shumë vlerë se sa adhurusi i thjesht. Dietari ka thonë vlera e dietarit përmbi vlerën e adhurusit thjesht është, ka thonë sikur vlera ime përmbi juve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë për veten e vet, ka thonë sikur unë për ju. Do të thonë pejgamber nuk mundet më bëhe askush. Pejgamberat janë kanë edhe i fundit të kanë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë dietari është sikur unë ka thonë që kam vlerë më shumë se sa ju që jeni veç njerëzit thjesht, e unë që jam pejgamber i zgjedhur prej Allahut, ka thonë që ashtu është vlera e dietarit. E më shumë se ai që i bën vetëm adhurim. Dhe për fat keq, shumë herë ndodhen që shumë njerëz duke desh me bë punë të mira, duke desh me bë adhurime të mëdha, bëjnë bidate, bëjnë gabime në adhurime. Për shembull, don me bë shumë punë të mira, duke e desh fen normal, duke e desh Allahun, ban gabime
në adhurime. Si për shembull, i ndodhin gabime në punën e niyetit, në punën e abdestit, në punën e namazit, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Sa që angazhohet ndoshta nxënësi i diturisë, duke fal namaz nafile me 10 apo 100 rekate gjatë ditës dhe natës, dhe e lën mësimin anash. Ai ka shku me niyet dhe me qëllim që me mësu. Atë njëjtën kohë e harxhon kohën duke bë adhurime shumë. Nafilet, përveç farzëve, se farzët e zbat fjalë që duhet mi fal çdo kush. Po nafilet janë të preferuar. Nëse don njeriu i fal, nëse s'don nuk i fal. Edhe nëse është sidomos nëse është i angazhuar me dëni punë të madhe, e sidomos me punën e nxënjes diturisë. Është vetë i bën Uthejmini, një prej dietarëve të mëdhtë këtij shekullit që ka vdekur para pak viteve, kanë thonë o Sheikh Uthejmin, ka thonë a është më mirë na si nxënësa diturisë të lexojmë, të mësojmë, apo është më mirë të falim namaz natë shumë, nafile sa më shumë. Ka thonë për ju është që t'i falni vetëm ato sunete që janë të forta, është mirë. Tani mas asaj ju duhet vetëm me mësim me u marr, me derse, me lexim, me mësim përmend që kështu me radhë. Nxënësat e diturisë ka thonë ju duhet me marr me mësim më shumë se sa që merrni me nafile, qoftë namaz, qoftë Ramazan, qoftë diçka tjetër prej veprave nafile që janë. Sepse dituria njeriun vëllezër të nderuam e udhëzon ka hajri dhe e çon që t'i bën adhurimet sa më mirë. Mirë po, pa dituria, ai nëse bën shumë adhurime, pa dituri, ai mundet me ron gabime. Sikur që ka njerëzi, ka qef me bë adhurime, mirë po, prej pa diturisë ka problem me niyetin. A duhet me bë niyetin me gojë, me zemër. Pastaj kur do vije puna te abdesi, a duhet me niyet apo pa niyet? Kur do vije puna te abdesi, di njerëzi, unë personalisht tani kam dëgjuar edhe prej disa xhallarëve që për shembull nxënësi diturisë shkon merr abdes gjysore, 45 minuta vetëm abdes. Ai lava 2 herë, 3 herë dort, goj, a 3 herë, 4 herë, 5 herë. Krohet ashtu derisa ja ka nis midhim të shpina tu qëndrua ti te mor abdes, te ujti. Saqë ka bo vaki edhe ka thirr namazi, ezanin xhami, ka thirr ikameti, xhamin e kanë pas afër, s'ka mujt me dal mu fal me xhamat, ai duke u marr me abdesin. Çka njëri e bën prej diturisë, ai bën prej pa diturisë këtë punë, e bën prej pa diturisë dhe për fat keq ka plot kësaj raste. E dituria njeriu e mbron prej gabimeve. Kur të dinaj që një herë mjafton mi la durt, usos mohabet, ai si fërkon durët tan ditën, si fërkon xhimsahati durt edhe fytyrën. Do të thonë një herë edhe u kri, abdesi është në rregull, ti falu. Njeriu prej paditurisë duke menduar me bën mirë, ban gabime. Sigur puna e çati njerit ose njerëzve të tjerë, të cilët ju hik namazin me xhamat, ju hik namazin kohën e vet e kështu me radh, duke u marrë me abdesin apo me pastrimin e vetes, edhe i hik namazi. Kjo është domethënë një prej gabimeve që ja ban shejtani atij. Këto kanë vëllezër të nderuam disa prej mashtrimeve që ja u ban shejtani, disa prej kurthave që ja ban shejtani nxënësave të diturisë. Elus Allahun azza wa xal që Allahu t'i ruan nxënësat e diturisë prej këtyre kurthave. Elus Allahun azza wa xal që Allahu t'i ushton atyre diturinë. Elus Allahun azza wa xal që Allahu t'i ban ato dietar, t'i ban të dobishëm për veten dhe për njerëzit në përgjithësi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Allah